Shtyet së rish a i rivlerësimit të pasurive të paluajt shme me tatimin 3% deri në 30 pril 2022. Vendimi për shtyrin e a të këti procesi është marë për shkak të situatës së kryuar nga pandemia dhe numrit e lartë aplikimeve. Lajmin e ka bërtë ditur drejtori për gjithë i agjensis shtetërore të kadastrës, Artan Lame. Kjo zjatja afati ka edhe një risi në favor të qytetarve. Ligi bazë parashikonte që ditën që mbyllej afati fati aplikimeve, mbyllej edhe afati i pagesave. Me shtesën e fundit, afati aplikimeve mbyllet në 30 pril, dërsa afati pagesave zjatet mëtej deri në 31 korik 2022. Kërë proces që do të përfundon të në fund të vitit që jemi, në fakt, ka dhenë rezultate në periudën e fundit gjatë dje djetorit me në zyrat tona në përmjet shtimit të dukshëm të aplikimeve në përmjet portalit të i Albanias. Dhe kjo është dhe një nga rësujet kryesore të shtyres se këti afatit, pra zgjatjes dhe rritjes interesit të qytetarve, ma ditë mbajtjes konstante të interesit qytetarve nda i këti procesi. Kjo zgjate afati, kësa e rade, ka dhe një risit tjetër që është në favor të qytetarve. Që do të thotë, afati i aplikimeve të qytetarve zgjate dhe në datën 31 pril të 2022. Dhe pas saj, ka një afat 3 mujorë, ku mund të bëhet pagesat e rivlerësimit nga anë e qytetarëve. Si pas lames, një titër arsye e shtimit të aplikimeve është edhe mbarvajtja e procesit të legalizimeve. A i ka një thirje për gjithë qytetarët që të ulin fluksin e aplikimeve në i Elbenja për të dhënë mundësi e migrantëve të ardhur për festat e fund vitit të marin shërbimin e kërkuar. Do doja që me qësë është dhe momenti që këthe një pjesë e migrantëve për fund vitin, dhe gjatë këtyre ditëve të fundit vitit dhe të fillimit vitit tjetër kryejn dhe procedurat që kanë të bëjnë me legalizimin e banesave të tyre, me plotësimin e dokumentacionit që i kanë në familje, me kërkim, me çuari dokumentash pranë në zyrave tona gjithmonë në në rrugë elektronike. Do të doja që për t'ju dhënë hapësirë këtyre qytetarëve Qytetarët që uh, u dëmbën, të themi pranë Albanias për të bërë e, e, procesin e rivlerësimit, me gjithë zë u a fati, të mund të shtyjnë edhe ta për janarin, për shkurtin e për për marsin. Kjo do nga kërion të mundësin që të shkrydzonim ditë e fundit vitit dhe fillimin e vitit tjetër për të shërbyrë më mirë valës e emigrantëve që këthejnë për festat në, në prem familjeve. Ligi për rivlerësimin e pasurive të paluajt shme ka hyrë në fushin në 1 janar 2020. Interesi qytetarve për të përfituar nga tatimi 3%, nga 15% që është tatimi normal që paguet në rast e 7 pronat, ka ishë një lartë shka ka bërë shtyrien së rish të afatit përfundimtar.